Bismillahi Rahmani Rahim, me emrin Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Falëndrimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi profetin Muhammed dhe mbi familjen e tij të pastër. Të nderuar shikues dhe dëgjues të radio televizionit online Drita e Kuranit, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi ju. Të nderuar shikues, tema e ditës së sotme është: janë shfaqur shenjat e Kiametit. Do të vazhdojmë me një ajet. Bismillahirrahmanirrahim. Midis tyre ka që bëjnë sikur do të dëgjojnë ty, por posa largohen prej teje, i pyesin ata, të cilët u është dhënë dituria, çta ai më parë? Këta janë ata, zemrat e të cilëve u ka vulosur Allahu dhe të cilët lëshojnë pas epsheve të vetë. Sa për ata që ndjekin rrugën e drejtë, ai u ashton udhëzimin dhe u jep devotshmërinë vet përmbajtjes. A mos vallë mohojësit presin që të vinë befasisht vetëm ora e Kiametit, ndërko shenjet e saj kanë ardhur. Po për çfarë do të shërbej atyre këshilla, kur të ketë ardhur Kiameti? Dije se nuk ka zot tjetër të vërtet përveç Allahut, kërkoj falje për gjunahet tënd dhe për besimin dhe besimtarët. Allahu e di se si silleni ju dhe ku qëndroni, ajeti 16-19 sure Muhammed. Këto ajete janë një panoram e situatës së hipokritëve dhe mënyra së sjelljes së tyre me shpalljen e Allahut, me fjalën e profetit Muhammed, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi familjen e tij, dhe në luftimin e armiqve. Për munafikët është folur më shumë në surën Medinese, kurse në surën Mekase nuk flitet asnjëherë për ta. Kjo ndodh sepse hipokrizia e tyre është shfaqur pas triumfit të Islamit dhe pasi Islami ju dorëzua autoriteteve dhe fuqia, ku politeistët rënë në pozitat dekrinuese dhe nuk kishin më fuqi të kundërshtonin. Për këtë arsye, u detyruan të mbulonin me Islamin për të qenë të mbrojtur nga zemrimi i muslimanëve të vërtet, edhe ashtu të fshehur, ata nuk ndalen asnjëherë komplotin kundër Islamit, ndërsa xhifutet e Medinës, të cilët kënaqeshin me forcën ushtarake dhe ekonomike, nuk i nënvlerësonin ata. Këta konsiderohen si mbështetësit e hipokritëve. Megjithatë, këta dëpërtuan në mesin e muslimanëve të sinqertë. Vindnin te profeti Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, dhe merrnin pjesë në namazin e xhumas, por sjellja e tyre përballë ajeteve kuranore u ahishte masken dhe u azbulonte atë që kishin brenda zemrave të tyre të sëmura. Në ajetin 16 thot: midis tyre ka që bëjnë sikur të dëgjojnë ty, por posa largohen prej teje, i pyesin ata të cilëve u është dhënë dituria, çta ai më parë? Qëllimi i tyre me atë njeri ishte për profetin Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. Fjalët me të cilën shprehen për profetin Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, ishin të shëmtuara e të pista. Ata nuk besuan kurrë në shpalljen qellore. Fjala anifen vjen nga fjala enfun, meqense hunda ka një shfaqje të dallueshme në fytyrën e njeriu. Kjo fjalë është përdorur për marrëdhënien e popullit, po ashtu përdoret për kohën që kalon siç është në ajetin në fjalë. Tok fjalëshi u është dhënë dituria përdoret për të treguar se një nga shenjat e besimtarve është zotërimi i diturisë së mjaftueshme, sepse dituria është burimi i besimit. Kurani u ka dhënë atyre një përgjigje të prerë dhe ka thënë se fjala e profetit Muhammed, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, nuk ka qenë e paqartë dhe e ndërlikuar. Përkundrazi, ku në ajet citohet: këta janë ata, zemrat e të cilëve u ka vulosur Allahu dhe të cilët lëshohen pas epsheve të veta. Fjalia e dytë do të thotë se ndjekja e pasioneve e bën njeriu të humbas aftësinë e konceptit të vërtetave dhe të bëhet si zarf i mbyllur, i vulosur ku nuk mund të futet gjë e as nuk mund të dalë gjë prej saj. Besimtarët e vërtetojnë qëndrimin përballë këtyre. Në krahun tjetër, për ta flet ajeti 17. Sa për ata që ndjekin rrugën e drejtë, ai u ashton udhëzimin dhe u jep devotshmërinë e vetëpërmbajtjes. Po, këta e hodhën vetë hapin e parë dhe për përdorimin e logjikës dhe zemrimin e tyre në këtë rrugë. Më pas, Allahu i mori ata, përdore dhe ashtu siç u pati premtuar më parë atyre, ushtoi edhe me udhëzimin e tyre, u hodhi dritën e besimit në zemrën e tyre,
u hapi gjokset dhe u furnizoi me idejt dhe mendimet e mira. Kjo është nga ana ideologjike. Allahu i madhëruar ngjalli brenda tyre shpirtin e përkushtimit, saqë ata në vëritin nga mëkatet dhe kundërshtimin dhe dashurojnë bindjen dhe veprimet e mira. Këta qëndrojnë në dy anët, në krahasim përballje me përballjen e hipokriteve, për të cilët është treguar më parë, sepse u ka vulosur zemrat e tyre dhe nuk kuptojnë asgjë. Kurse ata të tjerët, nga ana tjetër, ata ndjekin pasionet e tyre, besimtarve u rritet udhëzimi dhe përkushtimi çdo ditë e më shumë. Ajeti 18 vjen me paralajmërimin për ata që tallen, për ata që nuk kanë pikë besimi. Ku ajeti citon: ata mos vallë mohuesit presin që tu vinë befasisht vet orari i kiametit, ndërkohë shenjat e saj kanë ardhur. Por për çfarë do të shërbejë atyre këshilla kur tua ketë ardhur kiameti? Jo besimtarët nuk i binden të vërtetës, kur besimi ishte detyrim dhe dobishmëri për ta. Ata janë ndur kot, janë talur me argumentet e Allahut. Ata do të shohin fillimin e ngjarjeve të tmerrshme, fillimin e kiametit, që do të derdh toka dhe ata nga frika do të besojnë. Por atë ditë nuk do të bëjnë dobi as besimtarit as për uljes së tyre. Kjo situatë ngjason me të sëmurin, i cili nuk kujdeset dhe nuk mjekohet, derisa i vjen vdekja. Kur e shikon veten në prag të vdekjes, nxitot të pijë ilaçin, por tashmë është tepër vonë. Ati nuk i bën dobi as ilaçi, prandaj njeriu duhet të kujdeset në kohën e duhur. Fjala El Eshrefut tregon një shenjë, sipas kësaj shenjat e kiametit tregojnë se ai po afrohet. Ka shumë thënje të komentuesve për shenjat e afrimit të kiametit. Në këtë kapitull janë shkruar detajet e hollësishme. Shumica e tyre mendojnë se ajo që nuk kupton nga fraza ishratu e saati. Në këtë ajet është faqe e profetit Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qofë mbi të dhe mbi familjen e ti. Kjo vërteton atë që thot hadithi i transmetuar për ti: jemi dërguar unë dhe kiameti kështu, dhe bashkoj ty kishtat e ti të mesit dhe treguesin. Disa komentues konsiderojnë qarjen e hënës si para shenjë të kiametit, kurse një pjesë tjetër konsiderojnë si të tillë ngjarjen e kohës së profetit Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. Në këtë kapitull janë përmendur shumë hadithe të cilët konsiderojnë për hapjen e shumë mëkateve mes njerëzve si para shenjë të afrimit të kiametit. Në hadithin e ardhur nga profeti Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, që përcjell fetal në Sabur, Allahu qoftë i kënaqur me të, ku lexojmë: prej parashenjave të kiametit janë zhdukja e diturisë dhe përhapja e ignorancës, pirja e alkoolit dhe përhapja e zinetit, që do të thotë kur vërlëku. Madje edhe ngjarje të rëndësishme si dalja e Muhammedit, Allahu e shpëtoft ardhjen e tij, janë konsideruar si shpallja e kiametit. Duhet përmendur se ndonjëherë në studimet para shenjat e kiametit në formën e përgjithshme, dhe ata që pyesin cilat janë shenjat, tregojnë se kiameti po afron. E pra të ndruar shikues, kjo ishte dhe tema e ditës së sotme. Deri atëherë, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi ju.